Ros, që hedhjesh ros, në preferim në tisje, më thuaj faleminderit. Thank you, faleminderit. Re në Gratskën time dhe ja. Ja ku je tani, mua aty ku të pëlqen vetja më shumë. Ku të pëlqen vetja më së shumti. Po, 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 po. Më thuaj faleminderit. Më thuaj faleminderit. Një plan amerikan. Shkoj pikërisht ashtu siç e pritej që ti do shkoje. Ecë vërdall pikërisht ashtu siç e dija, apo të shifja, apo e shijoja, dhe në fund pap u viktimizove si që dia dhe të nxora prap aty ku doje të nxira. Po mos kemi rak se do lozim prap në Romeo, këtu do jem. Ti mendon se un do iki për Big Brother është shumë i gjatë. Un këtu do jem. Un ndryshe nga lojtarët të tjerë nuk i nxir ditë fishekë kështu pa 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 për i herë. Është rrugë gjatë. Janë edhe hy 3 muaj të tjera. Kismet Zotit. Sa i madh jo. Sa i nati vjen. Të vjen nat. Të vjen nat. Vetëm, edhe po e pe vetë klipi që po ria po shkruaj kështu. Do të që ti ishte. Ma tha mua di çu këtu ta. Do të që ti po bën te. Ma ke personale. Ku xhirën tënde, trama. Ti kum takoj në rrugë këtu mua edhe. Po bën te tip presionin kështu të lehtë kështu ku ta. Ma kuptoja unë të gjë. Sa shumë s'ka shanse, ne se baroja i debat, vin ti dhe ti zure be. Prit, vin ky, e më thot mua, ju li zuri be, tha, zdua ta pranoj, tha shumë. Po se me nerva. Më tha mua, ti si e njeri, ti s'ke ndjesi, ky situatën tënde, e mori e bëri të ti, e? Po, duke mbrojt parimet e bes. Bravo, dhe të më fus dhe mua, neni, ne kupton, po s'kisha jura ku ma lojo, se sa kisha ardhë. Duke par të reagim, thash, po kjo qa po bëm? Se unë si jërda kështu këti. Më kupton, unë jërda ndryshe. Ky po ma bëm kështu, i thash, jem paranoj, jem mirë, jem duke me ndua, prapu me timen, jo. Kërdi situata, si erdi, edhe po zbardi në avash, avash të gjitha. Po t'jim të arqa për e t'jim të. Që më bizedoja me t'yja, doja t'ulja gjagrat, u qove ke personali me mua, Danita. Më dhe shkak. Më dhe shkak. Më dhe bizedoja, unë doja t'ulja gjagrat. Më dhe shkak. Ti më dhe spjegimin tënd, jo, sa fillova spjegimin unë, u qove ike. Nëse unë, nëse ti ulje gjagrat dhe unë pranoj atë dje, atë që ti bëre, do me thënë unë do shkelja mbi parimet e mënja, pasi më kishe të putë një mjenjë. Për qa më ule? Për qa më ule? Sepse doja të gjoja dhe njerë, doja të merja dhe njerë, një konfirmim që më mungonte. Po prandaj po teme që shtetit dhe e mora prap konfirmim, dhe ti e di që të shkau goja. Kur dy bura? Dhe ti e di që të shkau prap goja dje. Me qa? Të shkau goja. Me? Unë e mora konfirmimin. Me qa, Vlak? Ate të lëndova? Të lëndova? Po qa? Mbaj për vetëm. Mbaj për vetëm? Te, do me rëfimi. Ashtu si që bënti. Ashtu si që bënti. Unë? Jo, kur? Unë t'i them në sy, po zënë e dandja. Më të rënda t'i them në sy. Ti mi tuan në sy, po. Qa të ka pregur? Ajo video a ishte dhe do me rëfimi. Qa të ka pregur? Qa, ore, se mbaj mund? Ja, këto janë ata njerëzit parimor që ti thonë në sy. Ore, qa, se mbaj mund, ore. Më vdek si gjithë se mbaj mund. Qa kanë të dhe do me rëfimi? Po, mos zi be, se nuk është mitë kjo shpreja. Mos e zi be, sepse me këtë shpreje nuk e regulon atë që ka ndodhu. Mos i përdora, ta le i ashtë ata, e ti lëm jashtë. Nuk e mbaj mundu, o t'jallë. Mbaj mundu, unë prandaj jam pesherën. Prandaj jam lojtarë. Unë prandaj jam lojtarë, se po të isha... Mo t'isha lojtarë, s'kisha ardhur deri këtu. Po, pra, po, qa t'kam thëmë, a thuaj? Dalu në hije. Ore, ma thuaj, s'pu t'alë. Êshtë prap si punë e komentit, s'dua të t'a thëmë. A, po s'ka qenë e rëndë, pra. Me e rëndë, ka qenë e që t'kam thëmë sëmë. Okej. Apo ja. Êshtë prap që t'i interpretinë. Digitetin, t'a kam thëmë në sy, parime t'a kam thëmë në sy. Minat t'i kam thëmë në sy. Talëm. Dojë e të nëzirje Luani, mu? Unë isha duke kruar të nxere kusiore, po laja pjata, se thasht të nëzirje... Se dojë e të bëje se sëmbull. Ha? E provova, e bëra time. E provova, e bëra time. Sigur pajtoje këto të dyja, ti si dole të zotë vete stënde. E bëra time. Vete stënde nuk i dole të zotë. E bëra time, që të tentoja të bëje sa sëmbull, ka disa që mi pranuan ato që ju thash, ka disa të tjerë që reguluan, dhe ka disa si ty që u pozicionuan. Ishe shumë e thjeshtë. Ku u pozicionuar? Di unë si e pozicionuar. Ska rëndësi. Si. Ore, unë
jam kam dyresh po flasë. Si ti do ta shikosh, shikoj. S'do ta shikosh, mos e shikoj. Si u pozicionon. E shikom publika. Po mirë, apo flasim bashkë, le publikun. Oh. Se unë as e di sa na ndjekin, as e di sa nuk na ndjekin, se ti vjen nga jashtë. S'ka rëndsi. Po pra, mos më luaj me lojën e publikut. S'ka rëndsi. Po unë për ata jam, për çfarë? Për veten time. Unë di të them dhe publiku ta pa. Pasi mora mira mesazhe, provoje, thashë ta provoj. E kupton? Shumë mirë. Po. Unë për ata jam, pse për çfarë jam? Nuk gjykova. Pse për çfarë jam? Nuk të gjykova për të. Jo, pra. Fotjen tënde këtu se gjykova. Po mirë, pra. Por atë mos kohë. Jo, e komenton ti. Mos kohë rëndë se komenton, e përdor. Jo komenti, jo hyrja nga jashtë, informacioni ai e përdor ti, ti përdor çdo gjë. Atë bëre po un jam mbështetë muri. Edhe s'më futesh dot, as në grushti, as në kap, as në nuk ke shanse. Jo, ra. Po ka stilat. Po jam i stërvitur. Po s'e kundër. Po jam shumë i stërvitur. Si e stërvitur? Çfarë? Çe kalama, paralele gjithë ditën. Çfarë? Boks centrale nam gjeti deri në darkë. Po centrale jam unë, si ti ore. Po s'ke. Ti s'kishe lindur kur unë e bëja. Po ti s'kishe lindur kur unë e bëja. Po ti s'kishe lindur kur unë e bëja. Ti s'kishe lindur kur unë e bëja. E kupton? Jam i vjetër në atë qytet. E njoh mirë atë qytet. Shkolla. E. Ke telekomandë? Të ndryj stacionin apo do të qëndroj në ky stacion? Sa po gjej? Tani nemi duke folur. Ti ku e gjen guximin që vin tani më ndërprer mua me atë? Po jam duke. Çfarë është ky qëndrim arrogant? Arrogant? Shumë arrogant. Ke telekomandë thon tuaj? Të lutem shumë, jo, s'dua ta ta them, të lutem shumë, sillu me norma. S'ta kam borxh. Po kjo. Jeni rregull. Na gjeti ne kjo, erdhi, e kupton ti? Jeni rregull valla. Pa lidhje fare. Jeni rregull. Se tani do të respektoj tym shumë se ato, jam duke folur me atë. Po s'ka lidhje. Po jo, pra sillu mirë. Ti më sa ke cigara. S'ka lidhje, ne po flasim. Ti vin futesh ke telekomand. Na lini sekond. Ha? Ke telekomand. Po ma lek do ma bëj të ke cigara. A ke më bon pam cigare, ti ke telekomand. Po ma kaloj një herë ta ndryshoj mirë të sa. Po jo, le të ndryshoj gjëna. Le të marrim muhabetin se po bëjmë muhabetin. Muhabetin. Po bëjmë muhabet, po diskutojmë. Muhabetin, cilin muhabet? Ja, po dëgjoj bra, si muhabeti po. Ai prishi e diu, le, nuk ma hoqi trurin fare valla. Është nuk e di. Ma hoqi frymzimin fare për bisedë. Oj nisa po të lutem tani. Më lita mirë atë. Po dhe ti thellësh ti nis, o bani. Vinë këshu janë anëzjena vetja, me një frazë, super lojtare. Po po mirë. Op, op. Unë jam në regullë. Zëmra jetë është në regullë. Ma se vri më një. Ma se do vi, të betojem do vi. Kur t'jemi nga arkuar do vi. O zëmra, hajde të them, hajde erim që këtë basë. Ma se bëjmë, ma në keqë. Unë do vi o burë. Po kam anë zë futesh dhe do me rëfimi do shash prapore, ata u kam. Ata u kam. Këtë me stani, në kërët kishko. Ti mësaj regullat. Nga do në një tjetër, babi. Ja, zë më arash. Edhe një. Thank you. Mendoj se doli gjukundi, po s'doli në asë një vend. Nuk doli në asë një vend, sepse ti nuk mund të kryosh një situat nga hiqi. Duhet kesh qik bazë. Dhe kjo s'kishe bazë. Ndërkohë që kjo që tash unë, ka bazë. Ka bazë, se ka nisur që kur të e imja, që kur të shumë gjërat të tjere, që ka bazë për të një novel. Ti o e beson ose beson, po edhe nëse ti e beson, nuk ka ndo një gjëtë keqe, këtë po them, ato po bëjnë telenovel, po le ta bëjnë janë të aftë. Janë të aftë, i besojnë, ato e din që romanca shetë, po romanca nuk shetë vetëm e dëshuri, shetë me hullje të ngrite, vërtetësia. Edhe me në një këshu, edhe me në një këshu. Po, unë kam kuptuar që në fillim nga te e nuhata që në nënët shqiptare janë aty tani të thonë o zotë si unë danë që u lidhëm. Po që asë ne bashkë s'kena folë për këtë gjo, atëherë e fare, dhe unë e kapat, ja e kapat direkt që atë ditë. Edhe kur ty kjoj të aktheu, ty më mhi ku thash, ua, mi që për përdoj mu, për do me përdoj dhe ju ulen. Unë habita keq fare. Edhe gjitha është në menjën e këti, parë në jakut. Ha, mirë, që mirë, Francesca, mirë, apo ndodh. Ky mund të shtisë sa të doj, ky mund të krijoj me menjen e atij ose mund të krijoj ky me menjen e atij, sa ti do qefi, po s'do të thotë se bëhen me bazë. Me çfarë që po parë do të më thon gjë. Unë jam mundu po ky s'le, se e di ai që unë jam i kam të prerë gjitha gjërat.
dhe bi me këm të vete, kjo vazhdo me të me këtë në mi mbeshën, se duro i do, zbëgjën mua bet ma atë në këtë mënyrë. Në duro ishtë në flasin si burë, në flasin tamam, të sjarohemi, të flasin, po kjo ka frikë të sjarohet. E parë, e dyta nuk do të mjapi teren. A i me ndonë se sa më shumë të më bëjmë i blokë, më do dalë, po